Të nderuar qytetar, rreth një vit më parë kam kallëzuar në prokurorinë speciale në SPAK drejtorin famkeq të inspektoriatit të mbrojtjes territorit Mariglen Qaton dhe kompaninë famoze 5D Konstruksion. Mariglen Qaton në bashkëpunim të hapur me familjarët e tij nëpërmjet kësaj kompanie ka përfituar mbi 45 procedura tenderuese me vlerë 30 milionë euro në bashkinë e Tiranës dhe ka marrë 3 leje ndërtimi me firmën e pronarit faktik të inceneratorit të Tiranës me firmën Erion Veliajt. Kulmi i talljes madje dhe i poshtrimit ndaj organit akuzës është fakti se një leje ndërtimi për këtë kompani është dhënë pasi është regjistruar kallëzimi në SPAK. Ndërkohë, në nëntor të vitit 2023, kam dorëzuar një dosje të plot dhe të detajuar me fakte dhe prova të pakontestueshme, të cilat tregojnë grabitjen e mira metrave katror tokë në mes të Tiranës nga kompania Arlis Ndërtim në bashkëpunim të plot me bashkinë Tiranë. Pronari i kësaj kompanie, i cili ka thyer një rekord botëror me ndërtimin e një pallati 7 katësh pa leje mbi kullën Eyes of Tirana në mes të sheshit Skënderbej, jo vetëm që nuk është penalizuar për këtë shkelje, por ka përfituar leje ndërtimi me firmën Erion Veliajt mbi një pronë shtetërore e cila nuk ishte në administrim të bashkisë Tiranë. Tashmë, korrupsioni i rilindjes fatkeqësisht nuk përbën më lajm për asnjë qytetar, edhe pse miliarda euro vidhen e vidhen nga ky sek në mënyrë të përditshme. Por tronditse është heshtja e drejtësisë së re, verbria dhe mungesa e guximit për të çuar deri në fund aferat korruptive që po çojnë në shpopullimin e plot të vendit, edhe ky në fakt është edhe lajmi më i keq sot për gjithë shqiptarët. Ndërkohë që SPAK vijon me heshtjen olimpike, Mariglen Qato dhe drejtorët e tjerë të bashkisë vazhdojnë të majnmen me tendera dhe leje ndërtimi. Nga pronar të një furre buke, sot ata janë kthyer në investitor e pronar biznesesh me vlera në 10 milion euro. Ndërkohë që SPAK vijon heshtjen dhe gjumin letargjik, Armand Lilo gradohet nga Edirama si investitor strategjik. Investitor i cili jo vetëm mund të ndërtoj pa leje 7 kate në qendër të Tiranës, jo vetëm që mund të vjedh pronën publike ditën për diell, por tashmë si investitor strategjik, ai do të përjashtohet nga tatimi mbi fitimin për 10 vite. Të nderuar qytetar, edhe unë si një pjesë e madhe e juaja kam patur pritshmëri shumë të mëdha për punën dhe rezultatin e organeve të reja drejtësisë në luftën kundër korrupsionit. Por fatkeqësisht, pas një periudhe të gjatë disa mujore, të mbushur me denoncime konkrete, me fakte dhe prova të pakontestueshme për aferën e shekullit, atë të inceneratorit fantazëm të Tiranës, si dhe bëmat dhe gjëmat e korrupsionit që ndodh në mënyrë të përditshme në bashkinë e Tiranës, më duhet ju them se SPAK, me sa duket, ka vendosur të mbaj anën e të korruptuarve dhe jo të qytetarëve të thjeshtë që duan të jetojnë e punojnë me ndershmëri në vendin e tyre. Megjithatë, luftës tonë për transparencë dhe llogaridhënie ne do t'i shkojmë deri në fund. Partia Demokratike e Shqipërisë është e vendosur në luftën e saj pa kompromis kundër korrupsionit dhe krimit organizuar si e vetmja mënyrë për ta çuar vendin përpara dhe për ta integruar atë në Bashkimin Evropian. Ju faleminderit.